Që nga fillimi i kampionatit europian të futbolit, sheshi Skënderbej është kthyer në një nga hapësirat më të mëdha, ku qytetarët kanë mundësi që nëpërmjet një ekrani gjigant të ndjekin të gjitha ndeshjet e këtij kompeticioni të rëndësishëm të futbolit. Konsumimi i bira Korça është bërë pjesë e rëndësishme e përjetimit të ndeshjeve të këtij kampionati, duke u përzgjedhur si bira ekskluzive shqiptare që shërbehet në fan zone. Shijimi i birës mes miq gjatë ndeshjeve është bërë po aq i rëndësishëm sa vetë eventi i futbollit. Sportdashësit mund ndjekin skuadrën e tyre të zemrës mes emocioneve, duke shijuar birën Korça, e cila mbetet bira historike në tregun shqiptar, me freskinë dhe cilësinë e saj të padiskutueshme. E cilësuar birë për futboll, muzikë dhe are, ajo është bërë pjesë e të gjitha momenteve të fitoreve, duke e kthyer shijimin e birës në një festë të vërtetë mes miqve gjatë çdo mbrëmjeje të këtij kampionati. Në këtë ditë zjarrta tifozërie për skuadrat më të mira europiane të futbollit. Bira Korça po shoqëron qytetarët kudo ku janë stacionuar fan zone, si një birë ekskluzive shqiptare e eventeve sportive.